Presidenti Avilsa Osmani do të takohet sot me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, në selin e NATO-s në Bruxelles. Në fokus të bisedimeve do të jetë situata në veri të Kosovës. Më herët, komandanti i KFOR-it, Angelo Restuccia, ka deklaruar se situata mbetet e paqëndrueshme pavarësisht se gjendja është qetësuar krahasuar me disa muaj më parë kur shpërtheu dhuna. Gjendja është e qetë pas zhvillimeve të 29 majit, por situata vazhdon të jetë shumë e paqëndrueshme. Ne mendojmë se ky tension është për shkak të një serie çështjesh të pazgjidhura. Do të thoja se sëmundja më shqetësuese është mosbesimi, mungesa e besimit ndërmjet palëve. Sipas tij, vetmja mënyrë për të dhënë fund tensioneve është zgjidhja politike dhe jo ajo ushtarake. Tensionet në katër komunat veriore të Kosovës, të banuara me shumicë serbe, u rritën në fund të majit pasi banorët kundërshtuan kryetarët e rinj shqiptar që u zgjodhën në prill. Më shumë se 90 ushtarë të forcave paqëruese të NATO-s mbetën të lënduar gjatë përleshjeve me protestuesit serb në veri. Rreth 50 protestues u lënduan gjithashtu.